Pas namazit, thot pasit edhe selam, ri ulur edhe tham. Allahumma ente selam, wa minke selam, të barek të jadhe l'gjelali wa l'ikram. Thot pasaj ashtoj, la ilaha illa ente subhanak, inni kuntu min adh-dhalimin, dhe pasaj them, 33 her subhanallah, 33 her la ilaha illallah, dhe 34 her Allahu akbar, pasaj bëjlutje shqip për vetë dhe familjen. A jam të vepru mirë ose dhejtë? Një 34, 33 thu edhe Allahu akbar. Specim natën nane. A është një transmitim, që pa thot, kjo është një transmitim, por dhe të me thonë 33, 33 bëjnë 99, në mënyrë që me qenë 100, La ilahe illallahu wahdahu la sharika le, lehul mulku, wa lehul hamdu, wa hua la kulli shenë qadir. Kjo të nuk e potencaj. Kjo tha që thamë 34 her, la ilahe illallah, pra nuk thot 33 her, la ilahe illallah, në vend tasaj ilhamdu ilah, qësh dhejmi. Kjo tha thamë 33 her, subhanallah, 33 her, la ilahe illallah. Se duke fokusova këto. Jo, ti më nëshme thamë 300 her. Por, mas namazit, dhekër, se dhekërin e për gjithë shumë, dhekërin i kena dy loje. Dhekër i caktuar, e që është dhekëri mëngjezit i mbrëmjes, dhe dhekëri pas do namazit. Pas do namazit, dhekëri caktuar është. Se kur që përmenë, Allahumma ente selam, wa minke selam, më falë, të barak tja dhe l'gjelali u l'ikram, është mirë pas të me thonë, këtha... La ilaha illa ente subhanak. Po, është më mirë me thonë, Allah, bënë dhe këtë skadert, Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'ti lima mana'a wa la anfa'u dhal jadd minka al jadd. Është pjesë e dhikrit, po tesbihet janë pjesë e dhikrit të caktuar. Për ata nuk mund të më thonë për shembull 33, po thon në cilën 100 më bëj. Jo, jo 100, 33 më bëj. Po kam çe masanë për kishet. Ata çe vlen masanë. Që to këto janë të definuara. Kjo është dhikri i caktuar. Si namazi, për këmë qef drejken me falë 23 qatë, ju, ju, veç 4. Jo, për jëmë disponim mëne, o t'i gjallë, 4 për e ti, nuk ti mu, ti 4 për e mësë të zgatë, 4 veç. Jep se lëmë, mi, ta mëm po, edhe jacin 4, për shopak, tani bismillah grahja, dhe i sabandash. Që ato këmë qef gara masanej, pëse është namazi për gjithë shumë, kjo namazi për qanto, edhe vikri, vikri për qanto, jo 300 herë, as 330, për 33 herë, La ilaha illallah, subhanallah, elhamdulillah, Allahu akbar. 33, 33 bojnë, 99. Tani, la ilaha illallah, wahdahu, la sharika le, lehu l-mulk, wa lehu l-hamd, wa hua la kulli shenë qadir, ose, juhi o jumit, wa hua la kulli shenë qadir, e një qenë të herë. E pas taj, që duhet lutur, ose, thuj kulli vallahun të njëherë, në sabah dhe në këshumë, dërsa namazë të tjera, kulli vallahun njëherë, kulli udhë bërë bërë felek njëherë, kulli udhë bërë bërë nas njëherë, Tespidoha në kënën dash fillim, dash e kënën fund. Kjo është e dhikri që i bashkan gjitët në mozit.